vetë policisë, por gjithashtu nga ana tjetër edhe policia ka avancuar me veprimet e veta, me veprime mbrojtëse, ka patur një fortifikim, le të themi, vendosje të kangjëllave më të forta gjatë ditës së sotme, që në fakt deri diku i pengoi. Motoja e tyre ishte sigurisht thirrjet i nisën me largimin e Zotit Veliaj, megjithatë gjatë fjalës së tij që mbajti para dyerve të SPAK e agravoi më shumë situatën, ndërsa pjesëmarrja më pas e Zotit Veliaj nga zyra e tij në mbledhjen online të Këshillit Bashkiak aty solli një reagim të fortë të protestuesve dhe më pas avancimin drejt kordonit të policisë që në fakt ishte më i fortë se herët e tjera dhe pati disa momente që tentuan dhe pothuajse ja arritin që të kalojnë kordonin e policisë, por u zbrapsën me përdorimin e sprayt dhe gazit lëshjellës. Ka lënë opozita një datë tjetër për protest? Po, Fevzi, është lënë paraprakisht një javës tjetër, të martën në orën 11, ku pritet që tjetë thuajse i njëjti skenar para bashkisë së Tiranës dhe sigurisht mbetet për të parë se si do të jetë situata dhe veprime që të ndërmerë nga ana e protestuesve. Një moment, Glidona, kam përshtypjen që është folur dhe për një aksion me arrestime nivelet larta sot. Ke një informacion? Presim, besoj, kjo javë nuk do të mbyllet pa arrestime në nivellet larta, ka informacionet cilë që përndajnë. Ta shkojnë e arrestojnë të premten, që s'kemi emisionen. Fevzi, të kam thënë, mos u largoj ashtë vëndit këto dit, duhet që ndrosh në Shqipëri. Jo, jo, nuk largohem. Këto dit jam i sigur që do jem këtu se e shof që ka zhvillime shumë. Mos u largoni të dy, ndërko, Velia e ka pasur kritika edhe për qëndrime dhe media, kritikat forta, madje, e kemi materiali nëmër 6, ma e pak 6-ën. Se cili prej analizve ka kërkuar diçka në bashkinë e Tiranës. E di ai që ka kërkuar Ben Reli për atë portalin që nuk i jepet leje në kopshën zoologjik. E di ai tjetri që ka kërkuar për sondazhe që nuk i bën dhe faturon shifrat pa nevojshme. Dhe kurse duan Kosovë në Shqipëri e shofin akoma më përbuzje. Dhe prandaj vlerësohet Tirana edhe në Kosovë. Se njerëzit më të poshtër që ata i kanë përzën nuk qasen në bashkinë e Tiranës dhe nuk kanë pik aksesi. Baton, për ty e kishe këtë ty, të kam përzën nga Kosova? Është rritë vlerësimi, tha, për Tiranën, Kosovë, se kemi... Kjo është serioze, kjo nuk është për në veqesë. Kjo nuk është serioze, është? Ja, e para punës është shumë primitive. Gjdo për thënë shumë primitive? Bota është vendi lirë dhe mendimet dhe veprimet e njerëzve bëhen në së cilin vend ku ata mendojnë se do të shkruajnë ose do të japin mendim. Kjo është e para. Thank you.